Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se pret që autoritetet e Prishtinës përkundër tërheqjes së sotme të vendimit për ndalimin e importeve të produkteve serbe përmes pikalimit të merdarës të bëjnë çmos për të parandaluar qarkullimin e lirë të madhrave dhe shërbimeve. Ministria e Punëve të Brendshme e Kosovës ka ndryshuar sot masat e sigurisë për produktet nga Serbia, kështu që në vend të që ndalohet importi atyre produkteve është vendosur kontrolli detajuar i atyre produkteve në merdar. Është rëndësishme për ekonomi serbe, por ai do të bëjë të pamundurën për ta ndalur atë. Albin Kurti tani do të shpik skaner, kështu që do t'i pres 22 muaj dhe vazhdimisht do të sajoj diçka të tillë. Ai e di se kur gjërat ndodhin sipas rregullave me respektimin e lirive themelore të mbështetura nga BE-ja dhe bota qytetëruar, atëherë Serbia si ekonomi dominuese në Ballkanin Perëndimor mund të realizojë interesat e saj, tha Vučić. Ai shtoi se nuk ka besim në dëshirën e Prishtinës për të ndjekur udhëzimet e Brukselit ose ndonjë marrëveshje tjetër. Pres që në ditën e tretë ndalojnë dikë për diçka, që ditën e katërt të mbyllin të gjithë kalimin, që ditën e pestë të thonë se kanë gjetur dy plumba që do t'i vendosin vetë dhe pasaj do të thonë se tani po i mbyllin për 11 muaj të ardhshëm, derisa të gjejnë skanerët dhe trukët e ngjashme, tha Vučić.